Kjo është anaj që të arrit edhe ki qefti pak me të arrit halakët. Ka? Prestigjin. Jo, por prestigjin e kam të rritur, unë s'm arrit prestigjin e gjë. Po, kur buhen dy konkurent anaj. Jo, më duhet shoh cili është më i denj për mua kush bën më shumë. Qun të mendoj për shumë, ok, ky që ka... Kjo... Kjo o ka ti. Sa e mirë është kjo, besëm. Shpirt më të bardh nuk ka se si më konë. Ideja është që kjo, kejtë këto shtata dhe qëta, kejtë këta tjertë këto të beqarë, i ka eliminu, veç mu më kalonjë. Juve! Erdi prajmi, profesor. Po, prajmi në bashkina me ndjek njestra. Po, edhe atë që do vi bashkë do e presin. Po. Ma di ti duja apërsh dorë një pari, do t'ja për parësi, po se je para me jeti. Ishtë kështë të tonë që valëm papa me katalog të Parisit ose të Londres, dhe të me lytë të nga përskuta. Unë mendoj se valon baba, valon baba, mendoj që sa hapemi u sytë ka për ta gjetë atë person. Një mashkëll si une. Ka për ta gjetë, ma e mëndë, sa hapë mbyllë sytë, mos tëmë që e ka gjetë. E që ka thune se jam femna atë që hinë edhe ndodhë kejti njëti skenarë, kur dhvinë aja femna... Unë si jam gjelozë, si jam tip gjelozë. Ja. Si kur mos ti kisha po ato reakcionet ma heret, Qarë aksionash? Në këtale kisha besu. Qarë aksionash? Po me ndoj pjesën e mënyrës që shti artikulant temperamentin. Jo, nuk jam gjeloze, seriosisht jam gjeloze. Jam territoriale. Po. Po tjerë të temë tharë, kur folë mënë si mënë atë i pytje që ta këmë bua të pytje, u punë pytja se qësh do të me rjedhë gjelozia, tha që gjelozi dhët me pasë. Gjelozi pra, dhët për jo... Ty a ke reflektu qëndrimin tënë me qëta? Nuk jam, jo, përkë se është këtë që këtë përkësa. Unë jam territoriale, që diçka kur është e imja, dhe më të një person kur është me mu, me një mardhënje me mu, duhet tjeti fokusuar të unë. Mos tjeti shpërndam, i zhvendosur sa tjesë sa këtu, të unë. Pjesën kryesore, tjetës ti ta fokusoj të unë. Por që gjeloze nuk jam. Gjelozia me territorialen ka shumë dalim. Unë gjeloze nuk jam. Për shumë që mu të më shkaktoj gjelozi që të shohë dikën duke folë me partnerin tim, nuk më kryon gjelozi, sepse unë vlerësoj vetën dhe di aftësit e mija, se deri ku jam unë, dhe sa mund të bëjun për vete një mashkull. Edhe po t'i afrohet një femër tjetër, do thënë, unë e vlerësoj vetëm, se nuk ka shansë për shumë të ma marrit dikush, vetëm që të duhun. Kaq, thjeshtë kërkoj vëmëndje në lidhje. Kam besim vetë vetë, do më thënë. Shë që mus më shkakton gjelozi pëse mund të vi dikush, për shumë se nuk është që... Ti e kesh prendaj meja faktikisht këtë pëlqimin, unë se kam shprendaj teje. Për që duhet bëm gjeloze unë? Unë vesh pyta, edhe ma mërmendja që paka shumë jemi në pozicion të njët që për qëka do të bëmi gjeloz. Për qëka do të bëmi gjeloz, ka ti sepse është një pjesë që nuk e zotrojmë.